Unë jam një qytetar amerikan, i lim në Shkodër, po i naturalizum me vones, ku i ditë prej ditëve me qindi po fëgëzonim ditët e bukra në Amerikë, në Rëthojza. Më thot djali, ku po shkojmë të shi, më që i dolin ekselent në shkollë, ku po shkojmë? Ha, më thot, ku shkojmë në Karajibë, se në jetonim në një vend në më të bukra në Amerikë, Clearwater, Florida. Tha, perfekta dhe ishte në Tiranë. Ku? Që të në ti më shqipëri, më të dojë? Pra, të të më shpreho, shpreho. Tha, po, ma mirë me qenë të djali Frederik Noqit në Shqipëri, dhe se me kene të këtu një shqiptar amerikan. Pra, djali ishte 9 vjeç në të kohë. E lërgoj thëmë, me marifet, shka në anë i thëmë, marë grunë. Ku jo? Bejë, rufe, shka më thorë, kush mërë dhe? Pas taj, në kështu e vendosim ne, direkt. Tha, shkë i lam gjitha që kena këtu, s'kena nevoj, unë ju e dini që unë jam një burë këtu për ju. Se këtë ne kështu, unë isim gjitha, për regullojmë shmi, dhe me kështu. Pra ndaj, thash, unë jam të i, leni gjitha, valigjet, first class. Ata fëmi gjithë mojë, ja, pa të shesë dhe mërë këte. Mjë, thash, unë unisa, jam njësë të nesërmen, i kanë thonë, ju presa tje, nuk vim më kur, ju mërë këtu, ju presa tje. Kështu ndodhi. Pa, nuk është e logjë, nuk është furqë, jam i vetëmi nga tërë shokët që kemi qenë brezit afërsisht tonë, që s'kam nevojë bëllë e logjë, është diska buë me gjithë me. Këj vënd, faleminderit, dorë që ke vu, edhe kur kam marrë në 2005, kam pa, se Tirana është e perfekt bukur, edhe kur më pyten, mi thash, Amerika si jep flet lavdërimit ose njohje kështu me mik, po duket se është i vetmi kryetar bashkisë në botë, është në Evropë në atë kohë, që ka marrë tash një flet lavdërimi për punën e madhe që ka bërë. Tash prandaj edhe unë do të vihej kapelen. Pa përse. Faleminderit për gjitha e... Nuk bëjmë e loqë, së ndë asë këtë jetë. Kuptoj edhe sinceritetin e ndjej dhe të falenderoj, por janë pak sa të exagjerume, me gjitha të. Në në jeme, bile, jam ty pas shumë rezerva, në fazë të prejnë fjallin. Jam ty pas shumë rezerva, se s'kam qef me u duk, a që s'jam. Sinqereshtu, një shqipëri është banë ndryshe. Ka shi të lutëm, unë nuk du të ashti. A, lene më flasin, këtë du flasë unë i herë, letë me shajnë mu njërës e si por rej. Unë nuk du... Unë nuk kem të rej. Masi të flasë është me mu, të fillosh të bërë shërë me motrën, hatë keqen. Pa, i kja është ideja, bro. Nuk se, do, se do të të marri, do të të bëjtë copash. Po kena nani në gjallë, ala që do në fartë të të bravo të jotë, e kësi thurë atleta, thurë të vërdetë gjithmonë. Do me thë nana është me mu. Gjithmonë. E po kjo është kërësore, bro. Pa, ne kërë kanë e kërë, e para është. E po atëherë rritën e kemi si hudër për mos në marmë sërë. Të shëjë dhe vazhdanë, se të në pasën gjithmonë familje një Lenka Quko.